Na dhe fmit, elhamdulillah, i kemi mësu prej herët, kanë dhe donë mas shumë ti, Allahun. Pastaj, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mirë po njëtën e përditshme, a kemi arrit atë, Omar ibn Khattabi, radiallahu anhu, i cili ishte korekt, i cili ishte real, i cili një dit për dit, një dit prej ditve, përdore me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, duke ezë, tha ja Rasulallah, unë e ty du ma shumë se familja ime, ma shumë se baba dhe nana, bile edhe ma shumë se fmit e mi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, o Omer, edhe ma shumë se vetja jote. Omer radiallahu anhu tha, ja Rasulallah, jo. Ma shumë se krejt po, ma shumë se vetvetja, ma shumë se vetvetja jo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, jo Omer, deri sa në zemrën tënde dashuria mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam tit më e madhe se vetvetja jote. Atëherë Omar ibn Khattabi radiallahu anhu tha, vërtet ja Rasulallah, ty dua edhe më shumë se vetja ime. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el ane ja Omar, tash o Omar, tash e ke arrit atë dashurin e cila kërkohet, dashuria më e madhe tjetë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe logjika jon është e vështirë që ta kupton rastin kur Abu Bekri radiallahu anhu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në udhëtimin e gjatë undalen, ishin etë atë shumë, ishte tha gjuha dhe fyti i tyre, undalen që të pinë prej qumshtit që ju dha pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Abu Bekri radiallahu anhu thot, e shikova pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke pi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke pi, Abu Bekri duke shikuate. Thot, piu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam deri sa mu largu etja. Subhanallah, çfarë dashurie. Piu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam deri sa mu largu etja. Ai pi ndërsa etja ime largohet. Kjo është diçka e rallë, kjo është diçka e veçantë, të cilën ndoshta zemrat tona nuk e kanë provu. Mirë, po ka rast, ka mënyrë për provë që ne ta masim dashurin tonë, a është në nivel, apo ndoshta ajo lëkundet. Në rastin tjetër, të cilin e transmeton Imam Muslimi, thot Jabir ibn Abdillah, i cili në luftën e Hendekut, në kohën kur besimtarët e hapnin Hendekun, gropën e madhe për rreth Medinës që ta mbrojnë veten e tyre, jetën dhe familjen e tyre prej armikut, e hapën Hendekun e madh. Thot Jabir ibn Abdillah, kaluan 3 ditë dhe 3 natë ndërsa ne pa fut asnjë kafshat në gojën tonë. 3 ditë dhe 3 natë pa hunger asgjë. Derisa thot e pam pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili kishte lidh gur në barkun e ti nga uria e madhe, 3 dit pa hunger edhe pa pi, 3 dit duke punu maksimum, duke gry dhe duke regulu, duke e bo gati Hendekun e madh. Thot pas 3 ditve e pash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili kishte lidh gurët për barkun e ti, kur e pash në gjendje, s'pata mundësi me bë sabër. Subhanallah, a ka hangër kjo për vete? Jo. Mirë po uria pejgamberit sallallahu alaihi wasallam para uris vetes vetë. Me dash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ma shumë se vetë vetja. Thot, kur e pash në gjendje, smujta me bo sabër. Thash, ja Rasulallah, a mje pleje vetëm sa të shkoj deri në shtëpi? Thot, më dha leje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shkova në shtëpi. Thash, oj bashorte, e kam pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një gjendje shumë të rëndë, e kam pa urin në fytyrën e ti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kish lidh barkun, kish vëndu gur nga uria e madhe. A kemi diçka në shtëpin tonë? Thot, nuk kemi përveç se një edh, një kafsh të vogël që e kemi në shtëpi, edhe pak brumë që kam mundësi me përgatit ushqim. Tha, përgatit e me njëherë, fillo edhe bane gati.
thot unë e baj gati ti shkola imroje pejgamberin sallallahu alaihi sallam, le ti merë me vete dhe 2-3 vetë dhe le të vjen le të han ushqim shtëpin tonë. Thot shkova dhe i thash, ja Rasulallah, shtëpi kam pak mish edhe pak brum, që do të bëhet gati, meri pak disa vetë dhe të shkem të unë të hajmë ushqim. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u kthy ka sahabet nga gjithë ata që morën pjesë në luftën e Hendekut në Hendek dhe tha, o ju shokët e mi, o ju sahabe, Jabir ibn Abdillah ka përgatitur ushqim në shtëpinë e tij, bëhuni gati se do të shkojmë që të hajmë ushqim. Thot subhanallah, mbuloj turpi nga gjitha anët, unë kam ushqim për 3-4 vetë, ama nuk kam ushqim për 1000 vetë. Subhanallah, 1000 vetë të cilët do të prezentojnë në darkën e madhe në shtëpinë e Xhabirit radiallahu anhu. Thot në tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shko edhe thua ju, mos ta fillojnë ta pjekin bukën, mos ta bajnë gati ushqimin dhe mos ta pjekin mishin, le ta lanë ashtu si ashtu deri të vi unë. E pastaj shkoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e pështyja atë pak dhe bani dua që Allahu azza wa xal çon bereqet dhe pastaj e përgatitën ushqimin. Thot Xhabir ibn Abdillah, erdhën sahabe, të cilët në këtë rast, në këtë luftë kanë qenë deri 1000 vet dhe hangrën një nga një dhe u kthyn një nga një dhe u largun një nga një dhe mbeti ushqimi aq sa ka qenë. Subhanallah. Mirë po, uria e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam para urisë tyre, jo vetëm kaq, shpirti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam para shpirtit tyre. Sahabet ne dëshmuan se si duhet të jetë dashuria për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në zemrat tona. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ne dha një provë, në edhe një provim i cili vlen për umetin, i cili vjen pas vdekjes ti dhe në mesin e tyre jemi edhe ne. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e nxjerr Imam Muslimi, tha do të ketë njerëz të umetit tim më vonë të cilët do të më duan aq shumë sa që nëse është mbytje me e dhon familjen, me i dhon fëmit dhe me e dhon pasurin e tyre, për të më pa vetëm një herë do t'jenë gjendje që t'i japin. Subhanallah. Tha Ibn Hajar el Askalani, tha kjo është një shenjë dhe është një provë me peshu dashurin. Dhe ne nëse e peshem, nëse ne sot e masim nga njëra anë familja, fëmit, pasuria, nga ana tjetër vetëm një herë me pa me sytë tu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, cilës i japim për parësi, cilën jemi në gjendje që ta bajmë, me dhonë familje, me dhonë fëmit, me dhonë me shpi, me pasuri, me dunja, me krejt që ka ki, krejt me i dhonë, vetëm për një shikim, vetëm për 2-3 sekonda, me pa fityrën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të ketë njerëz në umetin tim, të cilët do të më duan kaq shumë. A jemi ne prej tyre? Allahu e di. Megjithatë, edhe nëse nuk kërkohet që ne ta japim familjen dhe t'i japim fëmijët dhe ta japim pasurinë dhe t'i japim çdo gjë për një shikim, pasi që ai nuk ka i mundur, atëherë shtrohet pyetja, ku jemi ne në realitet me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam?